lidhjet e mia me socialistët e asaj kohë që sot nuk janë më të rinj, por janë burra, janë gra, vazhdojnë dhe janë. Dhe në tavolina me ta diskutojmë pa fund për problematikat dhe ajo që I vret socialistët është, Monika, kemi 4 vjetë që dëgjojmë premtime, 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 premtime dhe zero realizime. Nuk ka socialist që do të pranoj mashtrimet e Edramës dhe Trilindjes. E pra beteja jonë është e përbashkët, me socialistët e ndershëm, me socialistët e zhgënjur, për ta bërë Shqiprin shtëpinë e shqiptarve, për ta bërë Shqiprin shtëpinë e fëmijëve të shqiptarve, për të kthyer djem dhe vajzat tona në Shqipëri,